Medita, kjo është konferenca tradicionale fund vitit dhe në rrath parë gëzuar dhe shëndet familjarisht për gjithë ju, me një falenderim për gjithë ndjekjen nga afër që i keni bërë aktivitetit të kësaj godine. Ndërkohë që mendova se do të ishte udhës të ndalesha në disa pika kyçe për të mos bërë një paraqitje të zgjatur të shumë e shumë gjërave që kanë ndodhur, që janë bërë gjatë këtij viti, duke ju lënë juve më shumë hapësirë për pyetjet tuaja dhe përmes pyetjeve për të adresuar edhe komponent të tjerë të një paraqitje që përndryshe do të ishte e gjatë dhe ndoshta edhe e mërzitshme në pritje që unë të mbaroj dhe ju të merrni fjalën. Nga tanis, mbase është e udhës të niset nga një fakt botërisht tani më i njohur, i një krize energjetike globale që po sfidon të gjitha shtetet dhe i një dalge të tërbuar të çmimeve që sfundi kanë arritur në 450 euro për megawatt, ndërkohë që në të njëjtën periudhë të vitit më parshëm apo të viteve të mëparshme jemi kemi lëvizur në një mesatare, po të themi, prej 100 euro për megawatt nga 85, 92, 100 deri në 120. Po 450 euro për megawatt është një çmim marramendës. Dhe po të kemi parasysh totalin vjetor, kemi lëvizur zakonisht një mesatare prej 50 euro për megawatt, ndërkohë që kjo krizë, të cilën unë e kam paremëruar disa kohë më parë dhe paremërimi u komentua si një alarm fals, nuk duket se ka fund të qartë. Është folur për qershorin, por askush sot nuk mund ta konfirmoj këtë fakt apo këtë hipotezë, ndërkohë që kompleksiteti i krizës shkon nga gjeopolitika tek efektet e ndryshimeve klimaterike. Gjithsesi, në ndërkohë që vendet rreth rrotull kanë rritur çmimet për konsumatorin apo janë duke përgatitur rritje çmimesh, ne i kemi qëndruar një ideje fikse se do t'i bëhemi mburoj konsumatorëve familjar dhe biznesit vogël. Por në ndërkohë, tani që flasim, po zhvillohet një dëgjes e Ministres Energjisë dhe Infrastrukturës me disa përfaqësues të kompanive që janë të lidhura me tensionin e mesëm dhe për të cilat liberalizimi i plot në këto kushte do të thotë një rritje eksponenciale të çmimit. E prandaj ne jemi duke përgatitur edhe për ta një skem lehtësuese. Pse ne
po ja dalim të qëndrojmë në këto parametra, sepse ne e kemi adresuar krizën me një reformim të skemës së furnizimit. Dhe deri tani jemi besim plot se spaku për periudhën deri në qershor, ndërkohë që parashikojmë edhe një efekt lehtësues pa qënë sot në mundësim për qënë të sakt në sa do t'i dhe fejle të sus mbi rajonin rreth muajve mars-prill. Nuk po zgjatem me arsyet si e pse, por po theksoj që do të vazhdojmë t'i mbrojmë konsumatorët familjar. Qeverit gjykohen për atë që ndodh, por në afatmesëm dhe gjatë vlerësohen edhe për atë që nuk lejojnë të ndodh. Dhe natyrisht për mua mos lejimi i rënjes dalgës së kësaj krize mbi konsumatorët familjar, mbi biznetet e vogla dhe edhe mbi kompanitë që funksionojnë me tension e mesëm, është një nga punët më fantastike të kësaj qeverie shumë të re që ka edhe 4 vjetë për para. Në ndërkohë, mjafton të shikoni Kosovën. Kosova sot është në kthetrat e një krize që praktikisht për arsye objektive si pas me pa dashur të hyjë në arsye tjera që mund të lidhura edhe me politikat caktuar në vite, është mbërthyre në tetrat e krizës. Dhe është në kushtet kur duhet zgjedhë me disë kufizimeve drastike dhe rritjes të konsiderueshme të çmimit. Kjo, për gjitha ta, që thoshin nuk ka krizë, është alarm fals, është përpjekje për devijuar vëmendjen e kujtimit se çfarë. Dhe në ndërkohë, më vjen shumë mirë që jemi sot në gjendje, që jo vetëm të garantojmë furnizimin e energji për vendin tonë, për qytetarët, për kompanitë, por ta bëjmë këtë, jo vetëm pa kufizime të energjisë, por dhe paritet çmimit. Dhe të japim Kosovës mundësinë që dy ditët që ndajnë vitet dhe që janë një fest popullore të kenë furnizim të pandërprerë me energji. Sigurisht që nuk është diçka fare e lehtë, por nga tjetër unë mendoj dhe besoj që në sekëldirat mëdha dhe në gëzime duhet ndajmë me Kosovën atë që kemi. Dy fjalë për adresimin e problemit e energjisë në afat të gjatë. Ambicia jonë e shpallur është që brenda kësaj dekade, pra në kuadrin e vizionit Shqipëris 2030, Shqipëria të kaloi në eksportues neto i energjisë, që do të thotë në një vend që garanton veten dhe shet energjitë e këtjerët, duke bërë i kapërcim epokal. Si do të bëjmë këtë? Do të bëjmë duke rritur kapacitetet, a duke zgjidhur problemin e trashëguar dramatik të hedhjes së parave bashkë me ujin, kur nuk kemi mundësi të rezervojmë uj për ditët e thata, gjë që do të na mundësoj
ndërtimi i Skavicës, projekt që është në proces, B, duke vën në punë më në fund me një skem të re dhe me një kompani të madhe amerikane të ecin e Vlorës, C, duke diversifikuar burimet e prodhimit energjisë me parqet fotovoltaike dhe me burimet e erës, gjëra që janë në proces, dhe D, duke rritur edhe kapacitetin e prodhimit nga uji, ku jemi duke vlerësuar një projekt të madh, një projekt të madh që do të shtoj ndjeshëm kapacitetet. Gjitha këto do të bëjnë që ne të futemi në rrugën e një transformimi epokal për sa i përket sektorit elektroenergjetik dhe energjia të kthehet nga një problem dhe një burim shqetësimi në një sektor që pompon zëmrën e ekonomisë shqiptare. Kalojm tek kriza tjetër që është një krizë vazhdim, ajo e pandemisë. Besoj që deri tani ja kemi dalë arsyeshëm, duke garantuar një jetë goxha të çliruar nga shtrëngesat dhe duke i dhënë mundësi ekonomisë që të fluturoj faktikisht për të ringritur nga humnera ku u gjendëm të gjithë botërisht vitin e shkuar, por dua të theksoj se sot jemi në kushtet kur duhet përgatitemi për një val të re për shkak të një versioni të ri të virusit që po mbyll vendet e tjera. Ju i keni parë, Holanda është mbyllur deri në 14 mars. Është pa imagjinueshme. Dhe kështu vendimet për mbylljen po merren radhazi vend pas vendi. Ne nuk do të ngutemi, vetëm se duhet ta dim që nuk mundet dot ta kalojmë sikur ndodh asgjë dhe mbase disa masa do të duhen rimar pa e shtrënguar sigurisht zinxhirin e jetës dhe të ekonomisë siç e kemi parë. Paralelisht kemi garantuar sigurisht gjithë dozat e vaksinave. Vaksinimi ecën, por jo ashtu siç do të duhet ecte. Po bëjmë një vlerësim sepse na rezulton se një numër i konsiderueshëm njerëzish janë vaksinuar jashtë, sidomos ata që kanë lëvizje të vazhdueshme dhe kanë lidhje të qëndrueshme me Italinë dhe me Greqinë. Nga ana tjetër, jemi gati për spitalin e ri infektiv, që do thotë rindërtim nga themelet i spitalit ekzistues, modernizim total i tij, si dhe kemi sot 56 autoambulanca të reja në funksion të shërbimit shëndetësor, gjë që ka çuar flotën praktikisht në një numër optimal dhe që garanton një shërbim urgjence që është sot në standarde europiane pa asë më të vogli ndryshim. Përballja tjetër është rindërtimi, po ecën, jemi në kushtet kur po rikthejmë me kënaqësi dhe me krenari në shtëpi të reja shumë familje në të gjitha zonat e prekura, por procesi vazhdon. Kemi kantiere të mëdha të hapura në Tiranë, Pesmajin dhe Kombinatin. Kombinati ka marrë një kohë më të gjatë për shkak të gjithë problemeve të pronësisë. Ndërkohë që tek 5 maji procesi është tani më i çliruar nga gjithë pengesat burokratike, kemi
lagjen e rëndurës dhe një sër pallatesh individuale që kanë filluar apo do të fillojnë vitin e ardhshëm. Kemi lagjen e rën kruj që më në fund ka nisur pas një situate të koklavitur me pronsin. Kemi lagjen 2 ku edhe aty kemi pasur ndër tjera dhe një problem që është një nga shëmbulltyrat më të shëmtuara të situatës së përballjes me maskaret e sistemit drejtësisë që ende nuk kanë kaluar në procesin vetingut dhe që po shfrytëzojnë këtë kohë për të bërë çuditëra. Nuk po zgjatem më shumë me episodin, sepse është një epizod i shëmtuar deri në neveri, që të dalin njerëz me çekiçin e drejtësisë dhe të pengojnë ndërtimin e banesave për Hallexhit. Kemi vorën që edhe ajo ka pasur vërnëse dhe veta po është proces, dhe kemi gjithë besimin që 2022 do të fshi në tërsi të gjitha plagët e hapura nga tërmeti, pavarësisht se mund të ketë ende tek tuk në një gjë për të vazhduar më tutje. Për ekonomin, pasqyra është optimiste, sepse të gjitha shifrat dhe dënat flasin për një rikthim të fuqishëm të ekonomisë pas rënjes madhe të vitit shkuar. Mjafton t'ju them se deri në 11 mujorin, shifra 11 mujorit për të ardhurat është 750 milion dollar të ardhura për arkën e shtetit nga puna natyrisht e njerëzve dhe nga puna e kompanive, se nuk vinë nga qielli. 750 milion dollar më shumë se vjet, gjë që tregon vetë që Shqipëria punon, ndryshe nga çfarë mund të perceptohet apo të ushqehet në perceptimin e përgjithshëm. Dhe 178 milion dollar për 11 mujorin, më shumë se plani i ri më këmbje. Sigurisht që është një vit ekonomik ku jo vetëm për ne, por për gjitha vendet, rritja është shumë më lartë se sa ajo që do të konsiderohet natyrale për shkak të rënjes së mëparshme. Ama në ndërkohë na është dhënë mundësia të bëjmë një buxhet për vitin e ardhshëm me një rritje 7.8% të të ardhurave, gjë që nuk ka ndodhur asnjëherë më parë. Jemi sot në kushtet ku shohim rritje, domethënëse të eksporteve. Mjafton të marrim eksportet ushqimore që nga produktet e detit tek agroindustria dhe tek fruta perimet, që jemi një shifër historikisht do me thënë se për e thua se 15% rritje. Dhe kjo është pjesa që prodhon toka dhe deti Shqipërisë. Kjo është pjesa që prodhon ajo bujqësia që ka vdekur ose që po vdes. Kjo është pjesa që tregon se në sektorin e prodhimit ushqimor, po e them kështu, nga toka dhe nga deti, kemi tani më dy korsi të qarta. Korsia e asaj bujqësie, blektorie dhe ati peshkimi që është orientuar si një punë si përmarse dhe ka stimuluar bashkimin e njerëzve, dhe kursia atyre që duan të vazhdojnë të bëjnë bujqësi me një ngastër duke parë nga qielli që shtetit vi dhe t'ju jap dorën, por kjo nuk ka të ardhme. Prandaj përgjigja është bashkimi, bashkimi, bashkimi dhe krijimi sinergjive
për cilat ne do të bëjmë punë veçantë për t'i stimuluar më tutje. Nuk po zgjatem tash për t'ju lënë shteg pyetjeve, vim tek pagat. Vim tek pagat. Me pagat ka ndodhur së fundmi një ngjarje shumë e shumtuar dhe natyrisht shumë shqetësuese, por pjesa kriminale e ngjarjes është një pjesë që i takon prokurorisë. Prokuroria po heton në mënyrë intensive. Unë uroj, shpresoj dhe kam arsye të besoj që së shpejti do të kemi rezultate dhe kush e ka bërë do të përgjigjet para ligjit. Ndërkohë, lejoni ta them që në këndvështrimin më afatmesëm, kjo ngjarje mund të quhet edhe siç thuhet në anglisht blessing in disguise, që do ta përktheja shqip, jo çdo e keqe vjen vetëm për keq. Natyrisht ekspozimi të dënave personale që lidhen me pagat është i pa pranueshëm, por anë tjetër sot ka i pasqyrë. Ka i pasqyrë do të thënë se në sytë të gjithë shqiptarëve ose të paktën të gjithë atyre që kanë pasur mundësi ta shohin atë pasqyrë, dhe askush nuk do mund të më thotë që po sulmojmë askënd, duke filluar nga mediat, duke filluar nga pagatuja. Nuk është një situatë që ne na u desh të dilim dënat që ta merrin vesh, kemi kohë që e dim. Nuk është një situatë kjo e ngjashme me atë që ka qenë më parë në aspektin e pagave, por është situatë e papranueshme. Dhe askush nuk do të na thotë dot që po sulmoj mediat, duke kërkuar prej tyre, dhe jo vetëm prej tyre, po prej gjitha atyre kompanive që japin paga fiktive, të vetë rregullojnë deklarimin. Drejtoria e tatimeve në dijenin time ka përgatitur dhe ka nisur apo do të nisë një letër për të gjithë tatim pagusit me deklarime shqetësuese, të cilat rezultojnë në mos përputhje deri edhe flagrante me kapacitetet e tyre, duke ju kërkuar që të vetë rregullohen me deklarimet e reja deri në 20 janar. Sepse 20 janar është data në fakt e deklarimeve të reja. Dhe në rast mos vetë rregullimi, do të ketë hetim të thelluar për evazion, dhe në rast se deklarimi i pasaktë dënohet me gjob, evazioni dënohet me burg. Dhe në këtë aspekt, ne faktikisht kemi përgatitur një plan përpara se sa të ndodhte kjo, dhe jo rastësisht edhe në formularin e këshillimit kombëtar, një nga pikat është kjo: ne nuk mund të vazhdojmë të presim gradualitet, sepse kemi zgjedhur gradualitetin vit pas viti për rregullimin e sistemit dhe për të mos krijuar situata mbytëse për biznesin, por nuk mund të vazhdojmë të presim gradualitet për njerëzit që punojnë dhe nuk marrin në të bardhë atë që ju takon, duke praktikisht shitur pa vullnetin e tyre të ardhmen, sepse tek pagat minimale të deklaruara që shoqërohen me para kesh, goditet e ardhmja e individit, pa
pasi sigurimet për pensionin janë shumë më të ulta, goditen të ardhurat e skemës pensioneve dhe blokohet punësia për të rritur realisht pensionet. Si mund të rrizi pensionet një vënd ku pjesa, ku fasha që je pagat më të larta deklaron paga minimale? Është e pamundur. Dhe procesi do të ndërtohet me hetim pasuror të gjitha tyre kompanive dhe të gjitha tyre biznesmenve që deklarojnë për punojësit paga minimale ose paga nën atë që realisht paguajnë. Natyrisht, kjo do të shoqërohet me një reformë të re dhe të shpejtë që edhe kjo na gjeti si ngjarje në procesin e përgatitjes për të ndarë në një mënyrë teknike biznese vogël nga hapësirat që ju japin atyre që fitojnë shumë që të sillen si biznesi vogël, domethënë që të bëjnë cirk. Por në ndërkohë, nga ana tjetër, kjo do të na ndihmojë të garantojmë punonjësit me pagë reale minimale. Sepse ndodh fatkeqësisht dhe inversi, që ju jepen pagat minimale dhe pastaj u merren mbrapsh një pjesë e tyre, që është një kjo është pastaj skllavëri, abuzim prej skllavo pronarësh. Kjo qeveri do të jetë e tëra në krahun e punonjësve. E tëra. Dhe do stimulojmë punonjësit që të mos heshtin. Por, tem tjetër, ndërkohë që më vjen shumë mirë se nga 1 janari fillon një sistem tjetër taksimi për ata që marrin deri në 400.000 lekë të vjetra, që nuk do paguajnë taksë mbi pagën, për ata që marrin deri në 500.000 lekë të vjetra, që do të paguajnë vetëm gjysmën e taksës mbi pagën që kishin deri më sot, dhe për ata të fashës së më sipërme mbi 1.5 që do të kenë ulje. Të gjitha këto shkojnë në drejtim të njerëzve të punës, por është koha për të ngritur një mur mbrojtës për njerëzit e punës. Dhe jo në mënyrë graduale siç kemi bërë në këto 8 vjet, por në mënyrë intensive, tamam si muret e rindërtimit pas tërmetit. Dy fjalë për projektet e mëdha. Kemi kantierin e aeroportit Vlorës që ka nisur. Jemi afër finalizimit të marrëveshjeve të rëndësishme të fluturimeve për aeroportin e Kuksit. Informacionet e fundit janë shumë ingurajuese dhe nuk dua t'jap data, por besoj që le të themi maksimumi në pranverë aeroporti Kuksi do të jetë aeroport plotësisht funksional me fluturime me kostot ulët, ashtu siç është ndërtuar. Kemi uljen drastike të çmimeve në aeroportin e Tiranës, besoj që gjithë keni vënë re që nuk kemi më në atë situatën e tmerrshme të çmimeve më të shtrenjta në Europë, po kemi çmime deri tek faret ulta në aeroporti i Tiranës. Kjo si rezultat i kalimit të administrimit të aeroportit në duar shqiptarësh. Kemi planin e ndërtimit gati terminalit dytë dhe të zgjatjes pistës në atë vlerën e deklaruar për rreth 100 milion eurosh, që është një investimi madhë në vete. Janë hapur dy lote tjera të unarës Tiranës, do të fillojmë me pjesën tjetër, aty kemi një çështje të rëndësishme sociale me një numër jo të vogël banesash të cilat duhen prishur për t'i hapur rrugë ndërtimit të unarës, dhe këtu do t'i kthehem një moment asaj që ka të bëjë me një mësim dhe me një frymëzim që kemi marrë nga gjithë programin e ndërtimit. Sot kemi kapacitetet, kemi dijen,
dhe kemi besimin e lidhur me të dyja për një program të ri kombëtar strehimi. Pra, këto vepra që flasim vetë, s'po i komentoj unë, me standarde krejt të reja urbanistike dhe sigurie në aspektin e mbështetjes sociale për njerëzit në nevojë për shtëpi, na japin mundësinë që sot të angazhohemi me një program të ri kombëtar për strehimin dhe të vazhdojmë pavarësisht tërmeteve. Pra, nuk do presim të bjerë tërmet tjetër për të ndihmuar familjet që kanë nevojë për strehim, kuptohet me skema financiare shumë të lehta për familjet dhe për çiftet e reja. Janë dy kategori dhe të gjitha banesat që do të jenë pjesë e prishjeve për UNAZ-ën, por edhe në zonat tjera të vendit ku s'është çështje prishjesh, por çështje njerëzish të pastre ose njerëzish që ka nevojë për një streh të re, do të trajtohen me këtë program. Atyre banesave, për familjet e atyre banesave do të japim direkt bonusin e qiras, siç kemi bërë edhe me familjet që u prekën tërmeti, dhe pika e dytë do të jetë kontrata apo angazhimi zyrtar për t'i pajisur me banesa të reja sociale, natyrisht sipas kushteve të numrave të familjes së tyre. Rruga e Arbrit është hapur dhe ka lehtësuar në mënyrë të jashtëzakonshme qarkullimin e njerëzve nga Dibra në Tiranë, por shkëthyre edhe në një rrugë me shumë trafik në fundjavë, sepse shumë njerëz nga Tirana po shkojnë njohin Dibrën për herë të parë, por me gjithë shkurtimin e madh të kohës në fund pranverës, fillim të verës, me hapjen e tunelit të Murizit, i cili, siç e dini, shfaqi probleme të papritura të natyrës gjeologjike, do të kemi një lidhje Tiranë-Dibër që faktikisht e bën Dibrën jashtëkun e gjelbër të kryeqytetit. Jemi në një proces shumë pozitiv, sepse kundërta ka ndodhur me tunelin e Skërficës në rrugën Kardit Elvin, ku janë hapur pjesët tjera, aty formacioni gjeologjik ka qenë shumë i favorshëm dhe besojmë që sezoni i arshëm veror do ta sjellë Sarandën shumë afër Tiranës. Me portet fillojmë në janar, besoj, me kantieret, pasi janë bërë gjithë procedurat për portin e ri turistik të Vlorës dhe për portin e ri tregtar të Vlorës. Nesër faktikisht dorëzojmë për fillimin e përgatitjeve të punës për fazën e parë të ndërtimit portit të ri turistik të Durrësit. Porti i ri tregtar i Durrësit është në procesin e projektit detajuar nga një prej kompanive më të mëdha të botës, Royal Hasconic, që ka fituar edhe garën. Në Sarandë po punohet për portin e ri turistik, me portin e Shëngjinit, portin turistik të Shëngjinit, jemi në proces. Aeroporti i Sarandës do të futet përsëri në garë, sepse kemi pasur garat pa suksesshme ndërkombëtare, por jam besim plot që do të kemi dhe aty një mundësi për të nisur shpejt nga puna. Fillojmë vitin që vjen me autostradën e madhe, Korridorin Blu, pjesë nga Murishani,
Milot, Tuman, Kashar, Rogozhin dhe Fier. Një rrug e re dhe natyrisht me gjithë infrastrukturën e nevojshme të rrugëve dytësore. Nuk po zgjatem më tutje edhe me këtë pjesë, se ka ende plot për të thënë. Në procesin e integrimit evropian gjërat janë të qarta. Jemi në një fazë absurde të bllokimit për shkak të vetos vënë nga Bullgaria me ditën e veriut. Dhe në këshillimin kombëtar kemi kërkuar një opinion nga qytetarët nëse ata do ta mbështesin një qasje të re të politikës sonë të jashme, që do të thot, po qese edhe në fund prezidentës franceze, do me thënë, në gjashmujërën e parë, në vitit arshëm, Bulgaria do vazhdoj të vërveton, të fillojmë, hapur, të kërkojmë darjen nga Maqedonia e Veriut në trajtimin dhe vlerësimin tonë. Është ndim me peshë të rëndësishme të natyrës strategjike. Ndërko, ajo që është e rëndësishme, është që pikët tona në vlerësime përsa i përket këti procesi rriten, dhe dy komponent të rëndësishëm në rritin e pikëve janë hapat që kanë filluar të hedhë sistemi i drejtësisë, posaçërisht prokuroria speciale, e cila ka dhënë shenjat qarta se nuk është një prokurori e politikës, asë partive, asë të majtës, asë të djathës, po është një prokurori speciale antikorupcion e Republikës Shqipërisë. Dhe e dyta, operacionet antikrim dhe sidomos ngjitja në një nivel të ri e operacioneve të përbashta, ku një rol të posaçëm ka edhe Spaku. Unë dua t'i përshëndes prokurorët e Spakut, dua t'i inkurajoj që të mos shohin as majtas as djathtas, po të shohin vetëm drejt. Dua t'i siguroj për mbështetjen e plot morale nga ana jonë, dhe dua të rikonfirmoj edhe herë që kur e kemi nisur reformën drejtësi, as shumë njerëz brenda nesh nuk besonin se do ja dilnim për shkak se kërkonte një ndryshim kushtetues. Bindja ime ka qenë se një gjë që ka ardhur koha, asgjë nuk i del përpara. Dhe po ashtu bindja ime ka qenë dhe mbetet që nëse ka diçka me një vlerë të rëndësishme historike që mund të bëj kjo shumicë dhe mund të bëj unë, përsa kohë kam këtë detyrë kaq të lartë dhe këtë nderë kaq të madh që të jem kryet vendit, është hedhja bazave të një drejtësie të drejtë. Dhe një drejtësie të drejtë është një drejtësi pa ktesa majtas dhe djathtas, dhe cili do qoftë në këtë pjesë të kampit ku unë jam në krye, ka llogaritë hapura për t'i trajtuar me drejtësinë. Është shumë e qartë që paraqësa llogaritë nuk janë mbyllur me drejtësinë, nuk ka punë fare me ne. Shumë e qartë. Dhe shumë kush e trajton këtë pjesë si diçka që për cilën duhet të shqetësohem, përkundrazi, është e kundërta komplet. Inkurajohem dhe i inkurajoj deri në fund prokurorët që ta bëjnë punën e tyre pa rezerva, pa asnjë rezervë. Askush nuk mund të fshihet pas logos Partisë Socialiste, askënd nuk mund të ambulojmë me flamurin e Partisë Socialiste,
dhe në asim njërë Partia Socialiste nuk mund të bëhet zyrë avokatie për asnjë. Kush i ka krijuar vetes komoditetin që të përfitoj personalisht nga qëllimet, nga planet, nga punët tona, personalisht duhet përballet me drejtësinë. S'kam asnjë dyshim për këtë. E mbyll me situatën politike. Është situatë politike që për mua ka vetëm një këshill, mos u merr me ta, mos u merr me këtë punë. Dhe për këtë arsye trajektoria jonë do të jetë komplet tjetër, duke filluar nga tani edhe deri në fund mandatit. Do të bëj çmos që të shkojmë më afër njerëzve. Do bëj çmos që politika bëhet sa më shumë një mjet në funksion të njerëzve, totalisht për tejtë majtës dhe djathës, totalisht për tejtë majtës dhe djathës në raportin e qeverisë me njerëzit, siç po bëjmë dhe po i shohim frutet në aspektin moral, në aspektin shpirtëror, në aspektin energjive, merr ndërtimin ku nuk ka të majtë të djathtë, por ku ka shqiptarë që duhen mbrojtur, duhen strehuar. Kështu do ta forcojmë sa të mundemi këtë marrëdhënie, duke braktisur totalisht llogoren e përplasjeve absurde dhe konfrontimin me palë që nuk din ku kanë kokën e tyre. Edhe jo më të kenë kokë mbi supe për të dhënë për vendin në këtë fazë. Situata është sa e rënda që dhe qesharake, me të drejtën. Një situatë tamam groteske, ku marrëzia dhe egërësia bashkohen bashkë, edhe janë fatkeqësi e madhe, por ne nuk kemi asnjë mundësi që ta ndryshojmë atë trajektore marrëzie, edhe vetëm ajo gjë që na takon të bëjmë është të shkojmë tek njerëzit. Këshillimi kombëtar do të jetë një instrument më shumë, dhe viti 2022 me të gjitha punët në të gjitha anët do të jetë në radhë parë në qëllimin ton viti i fëmijëve dhe i shërbimeve. Nga njëra anë do të bëjmë një hop të rëndësishëm në qasjen ndaj jetës përditshme të fëmijëve dhe të motrinjve, duke financuar dhe duke motivuar që në atë hapësirë mes shkollës dhe shtëpisë të ketë artë, të ketë zeje, të ketë sport dhe teknologji. Më shumë teknologji për të pasur më shumë të rinj që hynë në tregun e pagave të larta të punës, duke shfrytzuar dijen teknologjike dhe pa pasur nevojë të lëvizin nga Shqipëria, të mund të punësohen jashtë vendit përmes teknologjisë. Kemi nga këta të rinj, por duhet i shtojmë dhe duhet i shtojmë dhe duhet i shtojmë. Dhe pa tjetër, shërbimet në 2022 do të ndryshojnë rënjësisht, sepse do të mbyllin sportelet dhe shteti do jetë në çepin e njerëzve. Këto janë pak a shumë. Kjo quhet e shkurtër për mua, kështu që jam i hapur për pyetjet tuaja. Zoti kryeminist, duhet ta nis pyetjen time pikërisht nga çështja që ju doni të merrni
më pak vëmendje vitin e ardhshëm, por duke qenë se jemi akoma në 2021-shin, po e bëj si pyetje. Kundërshtarët sigurisht që nuk zgjidhen, por a keni pasur ju ndikim, zoti Rama, për ta mbajtur Lulëzim Bashën në krye të opozitës? Ka pasur shpesh akuza për këtë çështje, edhe më shumë ka ndikuar marrëveshja e 17 majit, por sigurisht i kanë dhënë zë këtyre akuzave dhe deklaratat tuaja në parlament që e keni dashur, e doni dhe do ta doni Lulëzim Bashën në krye të opozitës shqiptare. A ka pasur realisht një bashkëpunim jashtë syrit të publikut mes jush dhe Lulëzim Bashës? Dhe nëse pas 6 janarit opozita shqiptare do të drejtohet nga Sali Berisha, ju do të vazhdoni të qëndroni deklaratave tuaja se do të bashkoni votat, do të bashkëpunoni me opozitën shqiptare për çështjet me interes kombëtar? Faleminderit. Faleminderit për një aspekt në mënyrë të veçantë, akuzat. Jemi në një kohë kur sipas meje, nuk kam bërë statistikë të saktë, por sipas meje dita prodhon më shumë gënjeshtra se sa të vërteta. Akuzohet kryetari i bashkisë për shembull që ka blerë një super makinë luksi. Akuza merr dhen. Gjithë dynjaja fillon shan. Ndërkohë makina është një makinë e dikujt tjetër e parkuar para bashkisë. Akuzohem unë që paguaj 730.000 euro për avion në vit. Akuza merr dhen. Fillojnë sharjet. Gënjeshtër fund e krye. Gënjeshtër pa brav fare. Dhe kështu ka plot e plot, sot dy flagrante fare që janë spektakolare me çfarë ushqehet opinioni publik nga burimet e informacionit në kërkim të lajmit me çdo kusht, në kërkim të klikimeve, në kërkim të audiencës, dhe natyrisht që e keqja bën më shumë bujë, gënjeshtra gjen më shumë vesh, se populli nuk e ka thënë kot fjalën që kur gënjeshtra ka bërë xhiron e botës, e vërteta akoma s'ka vesh pa onat. Dhe për të kthyer tashti tek Lulëzim Basha. Lulëzim Basha është një nga dy anët e një marrëzie që po e çon Partinë Demokratike drejt një fundi të merituar për shkak se është një fund i përgatitur me vite. Jo nga unë, as nga ne, as nga ju, as nga ata shqiptarë që e besojnë, e votojnë, e mbështesin Partinë Demokratike dhe nga cila s'kanë përfituar asgjë fare. Por si tifozë dhe një skuadre futbolli, nuk i ndahen skuadrës të tyre dhe kur skuadra nuk fiton kampionatin. Por pikërisht nga këto dy figura që janë fakt shëmbulltyra e gjithë asaj që është përgatitur me këmbgulljen e verbër në përsëritjen e të njëjtës gjë në kërkim të kohë të rezultateve të tjera. Një forcë politike që nuk ka prodhuar prej vitesh asgjë tjetër përveç se mite, fitoresh të vjedhura dhe sherre të cilat kanë afektuar vendin, rrumujave të cilat kanë dëmtuar vendin, në një përpjekje për të rikthyer në pushtet, faktikisht pa pasur asnjë
kapacitet real për qeverisur. Thënë gjitha këto, për mua është shumë e qartë. S'kam asnjë punë as me njërin as me tjetrin. Janë dy burra në një hall të madh dhe askush nuk u zgjidh dot dhe hallin e tyre e kanë kthyer në hallin e partisë tyre dhe duan ta kthejnë në hallin e Shqipërisë, po s'është e mundur kjo gjë. Kështu që për sa më takon nuk mund të bëj parashikime, nuk mund të parathem se çfarë do të sjellë ardhmja, por si që janë gjërat, s'kam asnjë arsye për posë dëshirës që jeve jo për të marrë asme njërin asme tjetrin, dhe edhe kohën që ma kanë marrë nuk kanë për të ma marrë më, sepse do t'ja u japë njërësve të zakonshëm. S'kam asnjë preferencë, është një marrëdhënie ndarë përgjysëm, për ta thënë në mënyrë etike. Faleminderit. Esi në ekonomi nga televizioni ABC, gjatë këtij viti kryeministri ka ndodhur disa gjëra për të cilat një parti në pushtet, në nivel qendror dhe lokal, zotishte shumë krenare. Për shembull, një kryebashkiak është në burg për korrupsion. Një ish ministri juaj është sërish në qeli për korrupsion, ndoshta nga më madhërorët e akuzuar nga prokuroria. Dolën në fillim dhënat e patronazhistëve, më pas shteti nuk ja doli dot të mbrojë dhënat sensitive me pagat dhe as me targat. Në çdo rast, ju keni thënë se përgjegjësia nuk është asnjëherë tek ju, por keni treguar gishtin te dikush tjetër. A ka ndonjë rast që kryeministri i Shqipërisë dhe kryetari i Partisë Socialiste që ka çdo pushtet qendror dhe lokal të thotë që po, ky është faji im sepse unë këtë ekip nuk po drejtoj në çdo drejtim siç duhet. E para punës një herë, ato që ju i konsideroni arsye për t'ju thënë unë që po, ky është faji im, për mua janë arsye për t'ju thënë juve që po, përpjekjet e mia dhe tonat po funksionojnë. Sepse përndryshe për çfarë kemi bërë në reformën e drejtësi. Unë nuk hyj në rastet individuale, rastet individuale janë rastet individuale, deri kur fajësia të vërtetohet nga gjykata, çdo kush është i pafajshëm, por kjo është çështje e individëve, s'është çështje ime. Çështja ime është t'ju them juve që nëse drejtësia sot dhe nëse prokuroria speciale po jep shenja të qarta që nuk shef majtas djatas, unë jam krenar për këtë. Dhe nga na tjetër t'ju them juve se po, përgjësia është individuale, shumë individuale, madje çdo kush që merë një detyrë, zgjidhet për një mijë e një arsye të cilat nuk bien si arsye, në momentin kur aji ose ajo gjënden në faj. Nuk bien edhe arsye. Por ama, në atë moment, aji është vetëm, cili do qoftë kaqë. Ju thoni, ju vazhdoni të thoni patronazhistët. Nga e nxirin ju këtë? Me çfarë drejte, për shumë? E përsërisni këtë? Kur, ju vetëm unë e kam thënë atëherë, por edhe të gjitha hetimet e bëra kanë nxirë që nuk është baza e dhënave Partisë Socialiste, por është një bazë dhënash e miksuar me dhëna të vjedhura nga Partia Socialiste. Nuk kemi ne numra kartësh identiteti në regjistrin e patronazhit. S'kemi. Pik. Tani nga del kjo, del prase. Përsëritet dhe duhet unë them falni se shfaim, për çfarë? Ndërkohë dalja e dhënave
mbi paga. Është shumë e shumtuar, është kriminale, dhe thash, prokuroria duhet ta ndjeki. Por, nga ana tjetër, më ndihmoni ju në qoftë se ma gjeni një rast, unë nuk di në një vend demokratik me standarde, me që flasim për standarde, dhe me që shpesh herë pyetjet bëhen në çdo vend. Okej, ma tregoni vendin ku nxjerrja e dhënave. Unë ju them vendet ku kanë dalë, ju më tregoni vendin ku kanë ndodhur. Që për këtë ti drejtohet gishti akuzës kryetarit shtetit, kryetarit qeverisë, po doni ju edhe ministrë për Amerikës i dolën rrugve të gjitha të dhënat më sensitive departamentit shtetit, të gjitha muhabetet e bëra në për ambasada me palët e tjera morën dhenë. Dini ju gjë që të ketë marë përgjësia apo të jetë ngarkuar përgjësia në një sekretari shtetit për të punë. Kjo nuk është marrë nga përgjësia. Kjo është luft. Kjo është luft. Dhe në këtë luft që bën e gjithë bota Franca, sot, tani që flasim, prezidenti francez ka propozuar një reform të re për dhënat. Franca ka pasur rrjedhje të dhënave. Anglia, policia metropolitane e Londrës, një nga policitë më të sofistikuara të planetit, i dolën shenjat e gishtave të 1.9 milion njerëzve rrugëve. Janë gjëra që në botën që jetojmë, me teknologjinë, me akseset në sisteme, përbën gjithmonë një rrezik. Çfarë duhet bëjmë ne tani? Ne duhet vazhdojmë për sosjen e sistemeve dhe pikërisht për të krijuar kapacitete mbrojtëse më të larta, kemi vendosur buxhetin. Dhe nuk e vendos tani, e vendos prej disa kohësh, dhe kemi shpallur prej disa kohësh për të ndërtuar qendrën shqiptare të mbrojtjes kibernetike. E dyta, kemi nisur bashkëbisedimin në bazë marrëveshjes bërë me qeverinë amerikane të dy tetorit. Për falë të cilës kemi sot dy kompanitë mëdha amerikane që janë angazhuar për të investuar në ekonominë tonë, qoftë për Skavicën, qoftë për Tecin e Vlorës, me një prej grupeve më të mëdha të mbrojtjes së sistemeve, po jo vetëm nga ana kibernetike, po nga ana protokolleve, sepse për sa kohë do ketë njerëz që merren me kompjuter, pra aq kohë do ketë gjithmonë edhe risk nga pikpamja e ndërhyrjes njerëzore kriminale. Tjetri mori sekretet ushtarake të Amerikës, edhe është i strehuar në një vënd jo dhe aqë mikë të Amerikës, dhe faktikisht, që do të përnë këto gjëra, që duhet të vazhdojmë të rrisim kapacitetet e mbrojtëse. Në 9 janar, mos gabohem, vjen këtu grupi Amerikan, që ka bërë çuditëra në këtë punë, dhe shpresojmë që të kemi marrëveshje me të, dhe të da forcojmë sistemin, por jemi gjithmonë edhe të ekspozuar. Tani, çfarë kërkon ju? Unë, kur dola fare për këtë, i kërkoha ndjesë qytetarëve që kjo ka ndodhur. Ndjesë është ajo që mund të kërkoj unë. Dhe, ajo që mund të bëj, dhe që bëj gjithmonë, është reagimi për të nxjerrë mësime dhe për të përmirësuar gjërat. Nuk, kurse për pjesën e drejtësisë, po ju them, sa herë do t'i gjoni goditje ka drejtësia, aqëherë do të mendoni që unë ndjehem mirë, sepse do thotë që reforma drejtësisë nuk është një muhabet pazari, nuk është asë një reform politike, nuk është asë një përpjekje partije kundër partije, por është një vizion edhe një vullnet, edhe një ambicie dhe një qëllim i madh i imi për t'i lënë Shqipërisë këtë vepër, që natyrisht nuk do të mbaroj me mbarimin e punës time, sepse do kërkoj kohë
se kollaj flasin për vendet e tjera, po vendet e tjera kishin gjykata të drejta, vendet e tjera kishin administrat publike, vendet e tjera kishin shërbime sociale, vendet e tjera kishin shtet, kur ne ishim një provincë me pluhur e një perandorie, edhe zdinim ku kishim kokën. Nuk bëhen kaq kollaj proceset që ngren shtetet. Muhammed Veliu nga Top Channel. I nderuar zotë kryeminister, çështjen e pagave e quajtët një ngjarje kriminale, por ekspert të çështjeve të sigurisë në vend e kanë komentuar si një cënim të rënd të sigurisë kombëtare. Vendet jo mike me Shqipërinë dhe me NATO-n këtë fund vit kanë marrë një dhuratë pa precedent, sepse në ato lista janë të gjithë emrat e punonjësve të shërbimit sekret të ushtrisë shqiptare, një vend antar i NATO-s. Në të tilla kushte, zoti kryeminist, meqense sipas ligjit ju jeni pundhënësi i drejtorit të shërbimit informativ shtetror, a keni kërkuar shpjegime nga shish se përse e patën të pamundur ta evitojnë këtë cënim të sigurisë kombëtare të Shqipërisë? Faleminderit. Tani po ju japim shembull që jo për të relativizuar peshën e problemit. Norvegjia, të dhënat e pagave të gjithë njerëzve i ka pasur publike. Dhe çdo kush mund të futej, madje edhe anonim mund të futesh. Dhe ka bërë ndryshim që për të parë pagat e tjerëve ti futesh vetëm me ID. Edhe nuk besoj që është nën kërcënim të ndonjë force malinje. Pse them këtë? Kjo është një ngjarje kriminale dhe për këtë prokuroria uroj, shpresoj dhe kam arsye të besoj fali investigimeve intensive që po zhvillohen, të dalë me rezultate konkrete dhe njerëzit të marrin mësimin e duhur që kush fut duart në dënat e tjerëve mund të përfundojë shumë keq. Kjo është njëra. Ana tjetër është që për të përgjigj pyetjes për shërbimin, nuk është aq transparente sa duket aty. Kështu që mos keni asnjë merak që ato element që kanë të bëjnë realisht me sigurinë janë ekspozuar aty. Kështu që nuk, do më thënë, thash, shqetësimi që është krijuar njerëzve është arsye për të kërkuar ndjes, nuk diskutohet. Por, duke pas parasysh kohën që jetojmë, duke pas parasysh çfarë ndodh vendeve të tjera, pa tjetër, duke pas parasysh si reagojnë vendeve të tjera, duke pas parasysh edhe çfarë e thash dhe më parë, në këtë të keqe ka dhe një të mirë, si pas me, ka një të mirë, që njerëzit panë shumë gjëra. Ka një të mirë, njerëzit panë shumë gjëra. Dhe unë shpresoj, po kam dhe besim që do t'ju vlej edhe shumë të ekspozuarve aty që të marrin masa, ndërkohë që do t'na vlej edhe ne për të pasur mbështetje nga njerëzit, sepse tani më nuk është më me të dëgjuar, është me të parë, dhe nuk besoj se do na thotë më njerëj që po sulmoni njërin apo sulmoni tjetrin, sepse nuk kemi ndërmend të sulmojmë asnjëri. Dhe përfitoj nga rasti që them të gjithë atyre që na ekspozuar si abuzus marrin masa, sepse përsa kohë vetë rregullohen, janë subjekt i një shkelje administrative. Në rast se do të hetohen për evazion, janë subjekt i ndjekjes penale. Dhe ata që kanë pasurira të cilat nuk mund të bëhen me 300.000 lekë vjetra, të rregullojnë
pagën vet. E ndërkohë mendojnë që pasuritë e tyre t'i gëzojnë, por jo duke ju grabitur punojnësve të tyre pensionin. Jo duke ju pamundësuar pensionistëve rritjen e pensionit, sepse që të rriten pensionet duhet të rrisim kontributet. Dhe nëse kontributet viden, se kjo është vjedhje, kjo është grabitje, atëhere dikush duhet mendohet, dhe pastaj nëse nuk mendohet duhet ndëshkohet. Kështu që shikoni dhe nga kjo anë. Lina Gjoka, Birn. Zoti kryeministër, ndërkohë që një ish-ministri juaj është në burg për aferën e inceneratorëve, janë shpallur në kërkim dhe dy pronarë të dy kompanive që pëndërtonin inceneratorin e Elbasanit. Këto kompani pëndërtojnë dhe inceneratorin e Fierit dhe të Tiranës. Ndërkohë që ata janë shpallur në kërkim, qeveria vazhdon të paguajë fatura për këto kompani dhe ministra Balluku tha dje që do vazhdojmë të paguajmë këto fatura kompanive koncesionare. A mendoni se është politikë e mirë që të marrim parat nga xhepat e varfër shqiptarëve dhe t'i çojmë te këto kompani, ndërkohë që pronarët e tyre akuzohen për pastrim parash? Unë mendoj që nuk është politikë e mirë për shqiptarët e varfër që gazetaria të bëjë propagandë, mendoj unë, me gjysmë të vërteta dhe mbi të gjitha pa ju referuar atyre normave ligjore të cilave një qeveri e ka detyrimin të referohet. Dhe edhe herë, për mua ministra, ish ministra, e çfarë do qofshin, janë bashkëpunëtor për cilët hidhem në zjarë deri ditën kur zjarri është zjarri një lufte të përbashkët për t'i bërë punët e këtij vendi sa më mirë. Momentin kur dikush teksa unë hidhem në zjarë çdo ditë për t'i bërë punët më mirë, kërkon nxjerr gështenja për veten nga zjarri, s'është më çështja ime. S'është më çështja jonë, është çështje individuale me drejtsinë. Kështu që sa më shumë të ma përsërisni këtë, aq më shumë do t'ju përsëris këtë tjetrën. Dhe aq më shumë do t'ju them që për mua këto janë lajme për drejtsinë që ka filluar të funksionojë. A kuptove? Për sa i përket tani atyre veprave, asgjë që ka të bëj me aktet individuale dhe thash, si jam unë për të bërë asë prokurorin e gjykatës, po me gjasën e shkeljeve dhe abuzimeve individuale, nuk të cënon në rëndësinë atyre veprave, të cilat janë shpëtimtare për njerëzit, për ata njerëzit cilve juve, ju qani halin dhe në fakt cilve të cilë duhet të informoni sa më saktë, se kjo është detyra juaj. Janë vepra që kanë një benefit shumë të madh. Dhe të mos harojmë, janë vepra të cilat janë destinuara t'i kthehen shtetit dhe t'jenë pronë e popullit shqiptar. Sot impianti i Elbasanit është pronë e popullit shqiptar. Është pronë e komunitetit të Elbasanit. Është pronë e bashkisë së Elbasanit. E një bashkie e cila jetonte në nëren e tymit plerave të bëra mal që digjeshin në mes qytetit. Kështu që ka një shprehje që thotë të mos hedhim fëmijën, beben bashkë me ujin e ndotur. Ujin e ndotur është një gjë, bebi është një tjetër. Përsa i përket pyetjes konkrete, përgjigjja e ministrit është përgjigje e duhur, sepse janë marrëdhënie kontraktuale të cilat imponohen nga ligji për të vazhduar deri kur të ketë vendime të formës prerë gjykatave.
pati një vendim të marë lidur me Elbasani, sot është Elbasani është në administrim edhe procesi është i kalimit nga administrimi shtetëror i një asedi sekuestruar në administrimin bashkjak. Gjërat janë si pas, si që ne i thot ligji, jo si që në lënd të kuptohet pyetjet tuaj që janë legjitime për linjat tuaj editoriale, por nuk janë linja jonë e punës. Erguzin që 24. Zoti Kryeministër, në pak kohë do të nisë dhe procedura për zgjedhjen e presidentit të ri për të Republikës, si në rastin nëse gjykata kushtetuese vendos të legalizojë vendimin e parlamentit për shkarkimin e Ilir Metës, apo edhe në një procedurë normale që do të duhet nisë pak më vonë. Ju për atë nisjes së kësaj legislature keni deklaruar se për zgjedhjen e presidentit të ri do konsultoheni me opozitën. Do të mbani këtë premtim? Këtë kam deklaruar kur opozita kishte kryetar. Sot, natyrisht në parim po, por duhet shohim se me kë mund flasim. Për momentin nuk kemi me kë flasim. Ermal Qori, Report Televizion. Zoti Kryeministër, duke referuar në fakt edhe shifrave aktuale të variantit të ri të Omikron, sigurisht ndoshta edhe Francës që aktualisht ka rekordin e tyre, por sigurisht edhe në Shqipëri që janë le themi prezente rastet, ndoshta në vijim mund të bëhet situata edhe më alarmante. Duke kaluar një periudhë shumë të vështirë për shkak të pandemisë, e sigurisht një mbar në kurisë të shqiptarëve, por edhe të bizneseve. A rrezikon Shqipëria që të mbyllet sërish edhe nëse jo, çfarë plani konkret apo një strategji keni që ndoshta ta kaloni këtë, ndoshta ta shmangni një kolaps të dytë ekonomik, më falni. Bëri lapsus shumë të bukur për gjithë ata që duan të bëjnë dasma, festa, shkuma parti dhe e kërkojnë nga qeveria që t'ja mbaj virusin larg. Qa plani keni që ta kaloni? Plani është, jo, lapsus ishtë në regull, pra nuk lapsus ishtë në regull, jenë dhënë pa dashje, dhe i në vërtet madhe lidur me shumë njerës që e konsiderojnë këtë barën tonë. Edhe nuk përshëmbo, njerës që punojnësve të tyre ju grabisin pensionin, duke o dhe në një pjesë pagës cash, dhe që bëjnë teori në televizor për pse nuk rritën pensionet, ose në kafene, se sështë se kam me media dhe kam me gjithë këtë elitë ekonomike. Njerës që i ecin me shpejtësisë këtere dhe ankohen pse nuk ka rregull në trafik. Njerëz që shikojnë e kërkojnë virusin si të gjithë ju edhe ne kur ishim adoleshentë që kërkonim të dashurën, të dashurin edhe thonë pse na kap? Pse do mbyllemi, pse kështu, pse është. Do me thënë, duam shtet, duam drejtësi, duam ligjë, duam barazi, po jo për vete. Gjitha këto t'jenë, po kur vjen puna ke unë, jo. Ky është problemi me virusin edhe me shtrëngimet. Me gjitha dhe, për t'i dhëmë për një pyetjes, unë shpresoj jo. Dhe bëjmë që mos që jo, pra jo mbyllje të mba, por do kemi parasysh që gjitha kjo varet nga spitalet, se mbylljet që pëndodhin jashtë janë të lidura me spitalet, që pëmbushen ose pëshkojnë pikën që po saturohet sistemi. Uroj, shpresoj dhe besoj që jo, po disa masa do t'i marim me siguri, se kemi rrug tjetër. Po nuk është dita sot për të folë për masa, është dita për të folë për
fundin e vitit dhe për ta parë vitin e ardhshëm me të gjitha ato aspekte që janë arsye për optimizëm. Eksela Sheu, Euronews Albania. Zoti Rama, pak ditë më parë, zonja Monika Kryemadhi la të hapur mundësinë e rikthimit të zotit Ilir Meta tek Lëvizja Socialiste për Integrim. Ju jeni të gatshëm për një fillim të ri me këtë parti? Faleminderit. Unë nuk hyj në marrëdhëniet familjare të tjerëve. Zotë Kryeminister, Klevin Muka, A2 CNN. Deklaruat më herët tek pyetja e kolegës së Birn se qeveria duhet zbatoj kuadrin ligjor për inceneratorët. A mendoni se duhet ishte zbatuar i njëjti standarde për biznesmenin Francesco Becchetti dhe a duhet mbani ju përgjegjësi personale për 110 milion eurot që biznesmeni ka fituar në arbitraj? Faleminderit. Nuk kuptoj ku ngjajnë këto të dyja. Jo nuk e kuptoj, më shpjego ku ngjaj. Po, pa tjetër. Sigurisht. Dhe ku është një shmërje mes dyja? Se në vërtë gatuar një standard. Cili standard? Standard i zbatimit ligjit. Si pas nesh, po. Po, si pas arbitrajit, jo. Po, punë më dhe fort. Si pas nesh, jo. Dhe, po të them dhe njërë tjetër atë gjithë kam thënë. Kur ai njëri i cili është person në kërkim dhe është me kërkes nga prokuroria për krime ndaj këtij vendi, do t'i marrë ato lek, atëherë hajdeni dhe do flasim prapë. Atëherë hajdeni do flasim prapë. Dakord? Zotri, flasim për dy gjërat ndryshme dhe s'po merremi vesh prap. Flasim për një shërbim që vazhdon, zotri, një shërbim që vazhdon. Dakor dhe që duhet vazhdoj, sepse thash, ato vepra janë vepra në shërbim të komuniteteve. Juve mund t'i shifni ndryshe, mund t'i shifni si vetura të personave që nuk duhet i përdorin më. Ato janë vepra në shërbim komuniteteve. Dhe ato vepra duhet të vazhdojnë deri në fund të shërbim komuniteteve. A kupton këtë apo se kupton? Është shumë e thjeshtë. Çfarë lidhje ka kjo me vendimin për atë tjetër? Nuk ka lidhje fare. Këto janë vepra në shërbim komuniteteve që duhet vazhdojnë. Dhe ajo përgjigje që është përgjigje e dur nga vipame ligjore, është vetëm nga vipame ligjore, ngushtësisht, por nga ana tjetër, nuk kemi në asnjë tagër dhe asnjë mundësi që të bëjmë ndërprerjen e këtij procesi. Sepse do të thotë të hedhim në umner vepra publike të cilat janë strategjike për vendin tonë, për mjedisin e vendit tonë. Duan, s'duan, ata që s'duan, janë strategjike për mjedisin e vendit tonë. I kam qëndruar dhe qëndroj kësaj, me letësin më të madhe të njeriut që këta njerës asë nuk i njef, asë nuk ka komunikuar ndo njerë, asë nuk i di po t'i shofë se kush janë, dhe asë nuk më interesojnë fare. Mu më interesojnë veprat. Kaqë. Dhe pjesa tjetër është pjesë e drejtësis, nuk është e imja. Nuk jemi vitim 1925, se po t'ishtë në vitim 1925, atëherë të ishte përgjësia ime që të meresha edhe me arrestime, edhe me investigime, edhe me burgosje, edhe me pushkatime. Lavdi Zotit, nuk jemi në vitin 1925, jemi në vitin 2021, po mbyllet po vjen 2022, dhe janë të ndara përgjegjësit, janë të ndara. Natyrisht, ka një pushtet katërt, ku liria e fjales jep mundësinë që një gazetar të bëjë prokurorin, të bëjë gjykatësin, të bëjë gjitha, por gjithsesi në rolin e dikujt që jep opinion, po që nuk merr
lavdi Zotit vendime. Ndërsa ne kemi përgjegjësin të marrim vendime. Dhe vendimet tona merren bazën e ligjit dhe të qëllimeve. Dakord, kështu që shumë e thjeshtë. Përshëndetje kryeministër, Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Ju vazhdimisht e konsideroni reformën në drejtësi si historike për vendin. Vetëm dy ditë më parë, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë konstatuan se efektet e reformës në drejtësi kanë krijuar vakanca të cilat do duhet të plotësohen brenda 5 viteve. Mendoni se është nevojshëm një ndërhyrje ligjore për të reduktuar këtë kohë dhe një koment tjetër nëse do mundet. Në lidhje me hartën e re gjyqësore të propozuar, e cila parashikon shkurtimin e numrit të gjykatave të apelit, por që gjatë këtyre dy ditve ka patur qëndrime kundër nga një pjesë avokatëve, por edhe nga qytetarët. Ju faleminderit. Për këtë dytë nuk kam asnjë gjë për të shtuar, është një hartë e mirë menduar, Shqipëria nuk është Kina, është një vend i vogël, dhe faktikisht për mua është gjë e dur dhe do bëhet ashtu si që është paraqitur. Nuk diskutohet. Përsa i përket pjesës parë, unë kam një gjë tjetër që duhet përsëris. SPAK-u duhet i japi qytetarëve një mesazh kuptim plot lidhur me një nga principet dhe qëllimet e reformës drejtësi. Vënia përpara drejtësisë e gjykatësve dhe prokurorëve të korruptuar që nuk justifikohen pasuritë e tyre, nuk kalojnë vettingun dhe që kanë mospërputhje flagrante mes të ardhurave dhe pasurisë. Pa u bërë kjo, kredibiliteti i reformës në sytë e popullit do tjetë ende i ulët dhe, nga nga tjetër, garancia që sistemi i takon përfundimisht popullit do tjetë shumë e ulët. Shumë mirë adresimi i problemeve që lidhe me korupcionin e përfaqësuesve politik. Pa dallim, shumë mirë, të vazhdojnë. Por janë dhe dy komponente të tjerë. Komponenti që është i shkruar Zezan Bitbar edhe në rekomandimet e Komisionit Evropian, por unë nuk i referohem atyre rekomandimeve për shkak se nuk dua në asnjë mënyrë të kuptohet sikur me që thon ata. Kjo nuk është me që thon ata. Ata shumë mirë që e thonë, për kjo na duhet ne. Kjo i duhet sistemit, kjo i duhet popullit. Një gjukac, si gjukaci, që merë për sipër, të blokoj, një vepër publike, për fëmijët, mbasi ne angazhohemi me forca krijuese, me forca financiare, me program pune për ndërtimin e një qendre kombëtare të fëmijëve me teatr të ri, kukullash, me skena artistike për fëmijët, me të gjithë ato komponentë që prindrit duan për fëmijët e tyre kudo dhe që fëmijët e Shqipërisë dhe Tiranës si kryeqyteti i Shqipërisë meritojnë. Në një pronë publike nga ku lëvizim gardën e Republikës për t'i hapur rrugë ndërtimit të kësaj qendre kombëtare të fëmijëve dhe bibliotekës së re kombëtare dhe del gjykat dhe asnjë javë para se të iki nga fshesa e vettingut i jep sigurim pa dije për pronën pasi po e gjykatës e ka rëzuar kërkesën për sigurim pa dije një vit më parë, dhe të endet akoma lirisht rrugve dhe të mos meret dhe të goshdohet për para drejtësis, këto janë gjëra që
janë alarmante. Janë alarmante. Apo të tjerë gjukatë, gjukatës që na kanë marë fytyrën se detyrimisht për 1.000 arsye, pastaj vjen edhe drejtet e gun që pse u lirua ky, pse u lirua ai, a thua se po i lirojmë ne, dhe këta njerëz të enden të lirë sot, me pasurira maramëndse, pasi vetingu i ka klasifikuar si në mos përputhje me normat morale dhe ligjore për qenë gjykatës, apo prokuror, ky është problem. Dhe unë këtu e shof dhe komponentit tjetër, pastaj, janë ata që abuzojnë me lirinë e sipërmarrjes. Tre janë komponentë. Në një komponent, shenjat janë pozitive. Shpresoj që të kemi të tjera shenja pozitive dhe nuk më intereson fare. Përkundrazi. Nga çdo anë që t'jetë. Por, këto dy komponent tjerë mungojnë. Dhe komponenti i pandëshkueshmërisë ende të gjykatësve dhe të prokurorëve të korruptuar, të provuar si tillë, që i ka pastruar vetingu dhe që enden të lirë, është problem i madh moral, është problem i madh besimi i qytetarëve, sepse shumë kush mendoi që vetingu do ta kryente të gjithë procesin, po jo, vetingu nuk është për të marrë gjykatësin dhe për ta çuar para drejtësisë. Vetingu është për ta hequr nga sistemi. Pastaj, çuaja përpara drejtësisë i takon pikërisht sistemit drejtësisë. Dhe natyrisht sfida e riplotësimit të vendeve vakante që janë shumë për shkak se pastrimi është i thellë, është i vërtet, është radikal, është një sfidë në vetë, nuk diskutohet. Lorena Pjolla, Dritare TV. Zoti Rama, ju më herët e përmendët çështjen e pagave, por publikimi i tyre tregoi se në vend Për publikimi i tyre tregoi se në vend ka pabarazi sociale. Çfarë do të bëni që në 2022-shin ky hendek të ndryshoj, duke qenë se jeni edhe një kryeministër i një qeverie të majtë? Nuk kemi pritur këtë për të parë pabarazinë sociale, dhe pabarazi sociale është sfide gjithë dynjas sot, nuk është vetëm sfida jonë. Ne jemi një qeveri që kemi bërë një pamje sociale masivisht, por natyrisht që nuk është e mjaftueshme. Ndërkohë që ajo që lidhet me pagat është në një ran abuzimi i papranueshëm me punonjësit të cilëve ju regjistrohen paga minimale dhe marrin më shumë, dhe ju japin lekë në dorë dhe ju jeni këtu dëshmitarë që kjo ndodh. Nga ana tjetër, abuzimi me të ardhurat, fsheja e tyre, dhe pa tjetër ajo që fshihet është më e madhe se ajo që duket, sepse pagat e larta taksohen 23%, që do thotë që për ato paga shteti, që janë aty të deklaruar, shteti i ka marrë taksa që janë deklaruar. Problemi është lodrat që bëhen duke u futur si persona fizik dhe duke ju shmangur tatimit, e të tjera, tjera, tjera. Pra, thash, është një gjarje shëmtuar, kriminale, dhe më pasoj e një akti kriminal, por është një blessing in disguise në një aspekt. Ja i bindur për këtë. Klesiana Omeri, Klan News. Zoti Kryeministër, ish Kryeministri Berisha në datën 8 janar ka paralajmëruar një protest për të marrë selin e Partisë Demokratike. A do të vendosni në dispozicion policinë e shtetit për të mbrojtu këtë selin? Nuk kam lënë datë, po e kam në plan të mere me ledzimin e mujt dhe të halilit, jo me
temën e kullës së Partisë Demokratike, se kjo bë si legend kreshnikës që do përballen filandate dhe hajde të shit gjithë, ne do merrem me përballjen e tyre. Kjo është një qamet i madh, është një shëmti e madhe, është një mizerabilitet i madh, qesharak, marzi, por është edhe pak si është shpreha që çat kërkosh do gjesh. I shkoj jeta duke kërcënuar, duke luftuar për të marrë kryeministrinë, tani po luftojmë për të marrë Partinë Demokratike. Keqardhje e madhe, po të shumë qesharake, më thëmë drejtë. Dhe probabilitetet e marrjeve dhe dorëzimeve të asaj kalaje janë shumë të larta se këtu s'kan që bëjnë. Me i fjalë përgatituni për estradë. Fiorella Veleshi, Radio Televizion e Ora. Zoti Kryeministër, me që në fillim folet për krizën energjetike, në këto kushte që ndodhim një krizë, jo vetëm vendi duhet të themi, por sa kapacitete dhe deri kur i ka kapacitete Shqipëria për të furnizuar familjet shqiptare me energji pa ndërprerje, dhe në rast se Kosova do të kërkojë sërish ndihmë nga Shqipëria, ka mundësi vendi? Faleminderit. Ne kemi ndihmuar Kosovën edhe deri pak ditë më parë. Nuk është hera e parë. Kemi ndihmuar, kemi dhënë energji deri pak ditë më parë me formulën e shkëmbimit, jo të shitjes, për shkak se me çmimet që janë, me gjendjen ku është Kosova, realisht është në hall. Kështu që sa herë do të jemi mundur, do të ndihmojmë patjetër. Po nga ana jonë, ne nuk do bëjmë kufizime, dhe natyrisht është diçka për të parë pastaj në gjysmën e dytë vitit të ardhshëm, si do zhvillohen ngjarjet. Kuptimin global, sepse varemi shumë nga tregu ndërkombëtar. Ingrida, mi vizion plus. Zoti Kryeministër, duke qenë se jemi në prag të vitit të ri, çfarë do t'ju uroni ju Lulzimbashës, Ali Berishës dhe Eli Ermetës, po jo të hajnë gjelingzuar, por si politikan, dhe në fund çfarë ju uron Edi Rama Edi Ramës? Çfarë ju uroj si politikan, atyre? Politikisht do ju uroja shkojnë në shtëpi gjithë. Do ishte shumë mirë për ta politikisht. Po e di që urimi do bjerë në vesh shurdër, kështu që së më mbetë vetëm se ti uroj njerëzisht që të kenë shëndet në familje, edhe që ta gjejnë nga njëri tjetri, mos ta gjejnë nga shëndeti, në kuptimin që shëndetin ta kenë gjithmonë me vete, për familjen e tyre, pastaj çfarë bëjmë njëri tjetrin është jashtë mundësive të mia për të ndihmuar. Po të mjepni mundësi për të ndihmuar dhe çojmë në shtëpi tre. Rrug. Urdhë. Çe uron Edi Rama Edi Ramës? Shiko, jam bërë shumë këta që flasin vetë tretë për vetën e vetë. Unë nuk e kam arritur akoma këtë stat. Ditën që do arri, ju kërkoj juve të qoni gjithë në këmbë dhe thoni ikë në shtëpi se nuk je mirë. Edhe shpresoj mos arri në ditën e keni dëgjuar, njëri thot, Presidenti i Republikës ka vendosur. Napoleon Bonaparte e përdorë të këta. Napoleon Bonaparte do shte perandori, ka vendosur, po ishte Napoleon Bonaparte. Njëri thot, Presidenti i Republikës ka vendosur. Tjetëri thot, Sali Berisha e ka thënë. I treti thot, kur e thot Lulzimbasha, ndajni mendjen që kjo është vetëm e vërteta. Kurse unë nuk flasëm vetë tretë për vetën time, kështu që akoma nuk kam marrë në ditën që ti që e kartolina vetës. Rugova Dunisha, Fax News. Zoti Kryeministër, do doja të ndalesha pak tek Ballkani i Hapur. Në Beograd, ju kemi pyetur në lidhje me procedurat, lehtësimin e procedurave doganore, por edhe lehtësimet tarifore, dhe ju tha që
nuk po shkojmë drejt një unioni doganor. Ndërkohë në Tiranë në samitin e fundit, ju tha që do punoni në samitin që do të jetë i radhës në lidhje me lehtësimet tarifore. A mund të themi se po shkojmë drejt një unioni doganor tre vendet e Ballkanit të hapur dhe nëse shqiptarët tek Qëllimi Kombëtar, tek nisma juaj e re, do t'i thonë jo Ballkanit të hapur, a do merret parasysh opinioni tyre? Faleminderit. Dhe kërkoj një ndjesë shumë sinqert personalisht, sepse je e dërguar e medias tu, po një media që nxjerr këtë titull direkt tani live, që Edi Rama kërcënon me burg drejtues të medias, nuk merr përgjigje unë. Gëzuar vit në ri për ju, për familjen tuaj posaçërisht, edhe shpresoj që viti tjetër të vijë mbar për pagën tuaj. Të gjithëve ju, sepse realisht nuk mund t'ju vë faj juve. Po që kjo është liria e shtypit. Po kjo është mesazhi im për pagat që do futen burg drejtues të media. Okej. Okay. Greta Bullari, MCN Televizion. Zoti Kryeministër, në rast se do të thirreni nga prokuroria për sa i përket çështjes së inceneratorëve, pasi ka një padi në fakt nga Lëvizja Socialiste për integrim ndaj jush edhe zotit Veliaj, a do të paraqiteni? Faleminderit. Nuk e diskutoj fare që çfarë do lloj nevojë të ketë për mua prokuroria, unë jam dispozicion, nuk kam asnjë hezitim, asnjë problem. Nuk jam nga ata që i flasin vetes në vetë tret, edhe që bëjnë monologje se sa të pastër janë, edhe që kur ka ardhur puna për të shkuar në prokurori, janë shmangur prokurorisë ose me forcë, ose me kartela mjekësore. Fjalë shumë e vërtet se ishte një dështim, do me thënë se për fundin e vitit, nuk e di, mbedi, okej, okay, atëre dhe jërë, faleminderit juve shumë për gjithë durimin, juve ja u qaj halin realisht, sepse s'keni mundësit bëni në gjithë tjetër kërë më bëjë fjallimet gjatha. Asë nuk dili nga dhoma tjetër do të kërë jam televizor, asë nuk keni mundësi të fikni figurën, rini këtu dhe duhet digjoni. Kështu që... Po, po, se s'keni janë celular, pra, s'keni janë celular, pra, ndaj tash se ka fajn vajza këtu, se ta në ndjekin nga pëngjere e tyre edhe direkt bëjnë titujt së mësjefit, po, s'keni dhe vënë, jeni viktimat më situash për të admiruar për vuajtjen që dëgjoni fjalimet e mia të gjata dhe prandaj për këtë ju falenderoj shumë edhe ju kërkoj edhe ndjes edhe ndërko shpresoj që sot e kisha pak më të shkurtër atë fjalimin hyrës dhe qëllimisht tash më mirë po e bëj pak më të shkurtër se nuk e keni për borxhet në ditën e fundit dëgjoni fjalim të gjatë këtu ulur edhe. Okej, okay, shumë faleminderit, me shëndet gjithve, juve, familjarisht, miqtë, afërmit, shokët, dashurit, dashurat, burrat, gratë, fëmijët, gjyshet, gjyshërit, vjerrat, vjerërit, gjithë.